Vetëm dy dit pas rëmbimit i një autobuzi me pasajgjerë një tjetër pengmarje ka tronditur të enten Ukrajinën. Një personi armatosur në qytetin Poltava i ka shpëtuar arrestimet uniformave blu dhe ka marrë peng një prej oficerve të policis. Agendat po përpikëshin të arrestonin pengmarsin për vjedhje në një automjeti, por pa pritura granat, i nëzori një granati, kërcënoj ata dhe mori peng një prej tyre. Pas një procesi para prak negociata, agresori liroja agentin dhe shkëmbeu atëm me një kolonel të policis me të cilin u largua në bordin e një makine. Zëvëndës Ministri brendshëm shumë Ukrajinas, Anton Gerashenko, ka deklaruar se negociatat po vazhdojnë në mënyrë që pengë marsit të dorëzojt pashka këtuar gjakderdje.